Bolsonaro orada. Dyllë se ne këtu do. Ajo këtu 6 minuta më fal. Ja, kupton çka ka ndodhur me këtë mu. Na çmerim. Dgjoj. I pëlqeu jo? Ke 15 emisione që thua që Azis është e pavarur. Në këtë emision na mbajti një leksion mbi 7 minuta që Azis është e pavarur përveç Ramës. Për gjithë janë dorë të Ramës. Tani ma mbyll emisionin që s'pako është i pavarur. Se po si futet ai te s'pako. Ora do të kemi. Ne qeshim pak sa 11 natës, ora do ta bëjmë kështu si depresion emisionin. Vërtet nuk futet, se ata se thrasin, nuk e... Marim dhe në një përgjigje, që kemi zonës ministri. Këtu dhe në disa argumente. Për shumë prejtë nga zonës ministri, do thot që po se jo? Zonës ministri është në detyrë, dhe tani që po është në detyrë, po e se është në mison. Edhe ti e në detyrë. Është politikisht korekt. Ja mon, jam që detyrë, jam më burë. Unë s'ka ma si, mos ke ku të më kapë, është njerë këte, njerë ande, unë jam të mero. Ateve, për vetë argumentë. Unë jam njeri i lirë, burë. Jebë. Të kjo që do të qani dhe manjani, është e pa fund me teorit konspirative për çdo çështje që do shohim. Pra, po të shohim çdo event politik, që parë ishte konspirative për presidentin e Republikës, tani është Greqia. Një grup të përbashkët nuk është instrument për se nuk ka gjë për të negociuar, komunikuar për të zgjidhur. Ajo është e tha Çani, pavarësisht se e bëri në formën e komentit të tij. Realisht është një çështje ligjore e shtetit e një shteti tjetër, jo të Greqisë. Jo, është e jona. Për këtë arsye çfarë negociohet, që si do bëjmë reformën drejtësisë, pastaj ta nxjerrim dhe t'japim të drejtën një shteti tjetër se si të hyjnë të dalin qytetarët që akuzohen për diçka. Mendoj që prapë Greqia mbetet s'ka ku shkon në partneritetin strategjik që duhet të ketë me Shqipërinë dhe ne kemi me ata, se jemi fqinj, kemi komunitet të madh shqiptarësh atje, shkëmbim ekonomike, të ardhmen bashkë në Bashkimin Evropian. Kjo më duhet diçka e përkohshme dhe nuk besoj që është në afatgjas shqetësuese realisht për marrëdhëniet Shqipëri-Greqi. Padyshim që nuk na vjen mirë, por edhe që mirë nga vjenë. Jo, nuk nga vjenë, që do të vimi, ty të vjenë mirë. Gëzohet Turqia, gëzohet shumë vëndë me këtë që përlerët, ojë se Ramzi bëllu garit për para. Përlerët, ani. Ramzi bëllu garit për para, dhe shikoni ju. Po Qipra? Gjusë ma Qipra s'po gëzohet. Po futit që thamë pak më para. Pra Zoti Gadia, ju mendoni që do jetë... Zoti Gadia, të shofin e një trektore, dhe një sot, një që sot, një që sot, një që sot, një që sot, me këtë palik, që gjithë është. U mendoj që dhe shpesoj që tjetë e përkoshme, pas ta është në... Do të shojmë sa e përkoshme është. E përkoshme është gjithmonë e përreshme, më zaroni asë njerë. E përkoshme është gjithmonë e përreshme. Kendo një batur të fundit Çani, se duhet të mbyllim. Jo, okay. Jo, për momentin jo e thash. Është qefa, s'ka nevojë për kërër. Okej, ma njatë. Mirë, me qënë se është ora dhe lejohet në një batut. E të shenë batutat me pinë, me fanë drejtën. Të falenderoj që në shumë. Qa s'ka në dajë lapë në bërë, qa s'ka opozita? Ka dhja. Këllqë. Opozita nuk ka? Tërcë, këllqë. Pa jo pra, e tha pra. Ta shtë thua është dhe ti, ta më të gjithë me këta. E, vijon, do të qeshëm e lapë, do vinë kod vështira, do në marim marim dhe të kohë. Më do kemi asë më fitë më blidhe mi shumë.